Mi në pritje të zhvillimeve të rëndësishme që vinë nga dy kampet opozitare kërësore në vend, si nga e majta ashtu edhe nga e djatha. Socialistët në fakt sot e kanë para prirë kongresin e 12 qërëshorit me mbledhja në asambles, kur pikërisht është miratuar edhe nga asambleja me votim unanim pikërisht në bajtja në këtë datë, ndërko që në kampin tjetër një ditë më pas në 13 qërëshor, demokratët janë ethet e fushatës për të zgjedhur pikërisht liderin e tyre që du t do të flasim sot në studio me Klevis Balion, falim derit, ishtë deputeti partijës demokratike, aksioni opozitar do tjetë sigurisht në fokus të uh, diskutimit dhe takimit tonë, por falim derit, të dhemi që jeni në studio në frontline. Falim derit juve. Kemi pasur dhe patë mundësi diskutonim edhe pak më herë, në fakt për asamblejën e partijës socialiste, do ndjekim shkurtim mirë se qëfar ka ndodhur pikërisht të vetëm pak minuta më parë, se si ka qënë vendimarja, ku ka qënë fokus i socialistve në asamblejën e partijës socialiste, dhe këte e në studia. Nga kjo analiz dhe riportëritje e fuqisë sonë organizative, ne duhet bëmi tërsish gati për fitore në zjedheve vendore të vitit 2023, natyrshëm edhe për ato parlamentare të vitit 2025. Në të gjitha qarqet, duhet do mos do të përmirsojmë përbërjen e strukturës sonë organizative dhe forcimin organizatave tona socialiste, të cilat jo në të gjithë teritorin, kanë apo kishin efektivitetin e durë si pas targetit vendosur. Ta një të me radhë. Partia Socialiste ka dal nga 25 prili me fitoren e zgjedjeve 74 mandate Zoti Baliu, por me të, thot për zgjedje dhe fitore të 2023 të zgjedjeve të tjera lokale, ku kujtojmë që 4, 2 vjetë më parë Partia Demokratike nuk hyri në këto zgjedje, dhe nga nga tjetër fletë dhe për 2025-ën optimist shumë, apo? E para gjësa që partia socialiste në 2023 tjetë në pushtet janë shumë të vogla. Se? E dyta, përsa i përket fitores të tyre, këtu s'ka ndodhë rras një fitore. Qofse ndodhë një fitore, në djetë entuziasmi, vjen një frimë pozitiviteti, kurse këtu ka një gjëndje depresive, sepse nuk ka ndodhë një fitore, këtu ka ndodhë një vjedhje, është suksesi një vjedhje, Tani, është normale që të mendojnë që dakord kjo është i partijës demokratike dhe thotë. Ne i bazojmë bi disa fakte. Një nga faktet më uh -huh. e, konkrete dhe më të pastra, është se si disa persona kanë votuar më shumë se një herë. Jo sepse kanë dodu në një ras specifik, se po të kishtë ndodu në një njësi, mund që është e që ok, okay ka një problem atje. Po kështë e, e parë që ndodhe dhe po kryojt precedenti në këto zjedhje, gjithësësi. Pa tjetër, edhe vrasje kanë dodu më përpara, Po kjo nuk do të thotë që s'mund të flasim kër ndodhim për sëri. Pa tjetër, po rezultati dhe me ankimimet që janë bërë nuk ka ndryshuar që e finale këtë, të rezultatit. Klasin fakt, edhe aty, për ankimimet, aty, sepse i kemi pjesë në vizetës. Aty aty, të aty do dalë. Në qofë se do të kishtë ndodhur vetëm në një zonë, në një, një njësi të tiranës, unë do e kisha mirë kuptuar dhe do kisha thënë që oke, okay, ka ndodhur një problem vetëm në një, një, një njësi. Por ne kemi parë që ka ndodhur në Berat, ka ndodhur në Elbasan, ka ndodhur në Gjirokastër, ka ndodhur në Durus, ka ndodhur në Tiranë. Kjo vërteton që kjo nuk ishte e, e, një, e, një rast unik, po ishte një sistem një ngritur. Pra ka patur një sistem të ngritur që disa persona në të gjithë Shqipërin të, të votonin më shumë se njerë. Ta një linë pëtja, nëse ka ndodhur në 5 qarqe, 6 qarqe, ku shtot që ka ndodhur në 7? Nëse ka ndodhur në 3 qendra votimi, nëse, ku shtot që ka ndodhur në, në 10? Nëse ka ndodhur në 6 apo në 10 qendra votimi, pëse kanë votuar vetëm për partinë socialista? Po janë, këto po denoncojnë nga ne. Mm -hmm partia socialiste nuk i nje këto, po të sështë e vërtet, pavarësi se ato janë vërtetuar tani më, edhe nga kasë, nga vetë institucionet, në cilat ato kanë njerëzit e tyre që i drejtojnë. Pra kjo, nuk, kjo është një fakt, që tani është vërtetuar, që këta persona kanë votuar më shumë se njëherë. Në e, Berat kishën votuar e, 15 persona, 175 erë. Do më thënë, në këtë kuptim, dhe kur ti e shef të që kjo ndodhë në gjithë Shqipërinë, atere ka patur një sistem, ka patur një plan. Metodat të tila kanë sielur këtë rezultat. Këto janë metodat të vjedhjes, jo të zjedhjeve, janë të vjedhjes, jo të fitores, të vjedhjes. Dhe e dyta, kemi rast unikal në bot nuk është parë në njerë që mbi 5% dhe votave të shpallën të pavlefshme. pavlefshme. As në Bangladeshin që dojë dirama nuk existon kjo bi 5% të votave të pavlefshme. 5% të votave, pse është shumë rëndësishme? 83.000 e diçka më po, shumë. Po, po me sistemin aktual që kemi ne zjedhor, ato bë një diferencë ga 8 dheri në 12 mandate. Këta thonë që jam tonat votat. Mund t'jen, mund t'jen. Tu nuk ka rëndësi se të kujt mund tjenë ato vota. Këtu ka rëndësi që kanë Krencisi dalur të pavlefshme, jeti... Pa tjetër, sëpse në qofëse ato kanë merituar që dhe 12 mandate më shumë partia socialiste, duhet i kishin, nërën në në duhet luftojme dhe prate. Po këto nuk e kanë aty, këto e kanë të fshejnë krimin. Dhe pasaj ndovë habia e o jo, që së shparë dhe dëgjuar as njerë, ku institucionet tonë mos nasil një prova, se na vërtetohet krimi. Del kasë dhe thotë nuk dua prova unë, nuk dua fakte unë. Se po të vim fakte të më vërtetohet krimi, unë krimi s'kam që bëjë, se unë punoj për qeverin të të të. mirë, tani, ju, ju, një nga pikat që parashtruat, zoti Baliu, ishte se pikërisht në votimet 15 veta mund të kenë votuar 170 herë. Në qëndrat e votimit, në ditën e zxedjeve, dhe duat të kujtoj këtu edhe këshilin politik të, të që mbajt me marveshin e pesë qërëshorit. atje ka pasur një dakurëtësi politike me spalve për të mos pasur depolitizim të komisionerve. Pra, ju keni pasur njësoj si partia socialiste sy tuaj, vëzhgue tuaj në komisionet dhe sigurisht që ata që kishin në fakt, letemi avokatët e votës partijës demokratike, duhet të kishin hapur sytë më mirë mbasa me gjithë procesin edhe këta persona janë lejuar të votojnë edhe në fundën e tyre. Shiko, ë, është e let të thuash që një komisioner... Jo, është let të thoni dhe këtë që thoni ju, pra ndaj po, pra ndaj po, jo, po ju si në vëmëndje që atje kanë qënë edhe edhe komisioner të partijës demokratike. Kjo që thëmë unë nuk është asë let asë vështirë, kjo është tjeshtë për shkrimi një fakti. Kurse të themë sot unë që e kishtë e fajnë komisioneri, kur themë që është let të thuash, të fajsosh atë, jo se nuk ka ndodhur, por kemi parasur që kemi një qeveri të rëthuar nga organizata kriminale. Do më thonë sot, ne ku shohim partinë socialiste, ne nuk shohim deputet apo politikanë, ne shohim grupi Habilajve, grupi Bajrave, grupi Filan, grupi Fistek. Pra ne shohim krimin organizuar, tani, ka dhe ajo vështirësit e veta. A të rëpse nuk mërë të hapë për të shkuar drejt komisionerve të depolitizuar? depolitizuar. Pa tjetër. A të rëpse nuk mërë Kush ishte oferta e Parti Socialiste që të vinin nga administrata? Nga nëtërria, nga administrata, nga, nga, në nga A mundet me gjithë seriositetin? të më thot njëri imun Shqipëri që administrata shtetërore në Shqipëri nuk është që por, është depolitizuar? E pret, e pret burgu këdo nga administrata që mund të prekte? Burgu për vjedhe e pret këdo, e si e në administrata. Jo për vjedhe, për nëse do të shkeli, nëse do të shkeli, do të konstatoheshin shkelje në kodin zxedor Kush si pas... Kus do tjetë nga zemotimit. administrata, apo jo, që ofë se konstatohen shkelje, shko në burgu, nuk ka lidhe tjetë nga administrata, i fare. Mund tjetë, mund dësit tjet, tjet ka zero rëndësi. Por të më thua që do të depolitizojnë procesin e zgjedeve, duke marë militantët e partisë që punësojnë këta në përvënd dhe punë, që së bëjnë asë dhe së dinë asë që punë në shkanë aty, e keni parë ju kërë ministrisë e kush punën? Përë bëni një tablose, kush është në punë atje. Ati është kretarja grusë, në kretarja grusë partisë socialiste, njëra e gjërkasës, njëra e dursë, dhe më thonë, këto janë të talësh me publikun, duan dhe Pa duhet dhe administratën një juve ju kujtohet se si u larguan nga puna dhe sot, shteti shqiptar pagon qindra miliona para, pa tjetër, qindra miliona lek, i pagon disa qytetarve që janë hequr padrecish nga puna që të punsoshin militantët. Protestat në qadër, aso kohë. Pa tjetër, që të punsoshin militantët e bënatë. Pra tani të themi që këto militantët vinë kontrollojnë dhe votat e mija. Kontrollojnë votat e partisë demokratike, të opozitës apo të cilido partijë tjetër. Garancia ishte si pas, ndëshkimi që do merte gjithë se cili nëse do të bëhej palë e një procesi jo edhe të një regu. Ajo, ndëshkimi është për gjithë, qofë për një komisioner të pëdës, qofë për një komisioner të pësës, shkele ligjin mërë dënimi, nuk ka lidi që je e posinë administratë, Sështë ajo, e nuk, nuk është nuk dënoash nëse nuk je në administratë, tu është e kundër ta, tu në qofë se jenë administratë, shkele ligjin nuk dënoash, fakt konkret për shumë, erdi kërë ministri, ditën e zjedive, votoj me kapelin me numërin 12, u dënua kryeministri së shkelja e ligjit, nuk lejohet. Pa element fushat pa, të fushatës elektorale. Po, qëar ishtë aja, ishte gjithë mesaj për komisionerët e ti, që ne ligjin mund të ashkelim, vazhdo një vjedhja. Kë ishte mesaj. Kështë e deshifroni ju? Po, ishte mesaj, pëse nuk u shpallë e pavlefshme vota e ti? Kush ma shpjegon mua këta? Automatikisht, si pas ligjit, shpallë e pavlefshme. Nuk u shpallë. A ishte një mesaj, i ko që ju vazhdo një Dhe në fakt, vjedhja vazhdoj. Dhe ne kemi, si shpërmënda, rastet për njërë që kanë votuar më shumë, kemi një dokumentim si asë njërë tjetër të individve të cilët janë kapur me para dhe karta identiteti në dorë. Dhe jemi në Shqiprinë e 2021 dhe bën zjedhje si të në Sicili në vitet të djetë. Ju, Zotibadhi, u thoni që procesi është kapur ditën e zgjedhja o po më parë? Ka që një masakër elektorale, si që të zoti Basha, e shtrirë në kohë për para procesit zgjedor? Pa tjetër, e shtrirë në kohë dhe mund të them edhe këtë, edhe ne kemi përgjithsi mund të thua që pëse se ndaluat vjedhjen. Por nuk mund të na fajsosh ne për vjedhjen e dikujt. Kur duhet të ambaj përgjithsin për këtë? Përgjithsin duhet të ambaj në organet e drecis. Këtë konstatuar vjedhjen zëdri, ja ku i ke faktet, po këtu organet e drecis thotë Mos më sillni fakte. Nuk ndodh kjo me asnjë vend botës. Të gjithë institucionet duan sa më shumë prova, qoftë ka ndodhur një krim, që të gjykojnë. Kurse këtu thon mos na sillni prova që mos të gjykojmë. Pse s'duan të gjykojnë? Sepse ka si dhe të gjithë kolegji zgjedhor, ata e dinë që është bërë krimi, po du, nuk duan provat që mos të vërtetohet krimi. Por roli i opozitës në këtë proces? Roli i opozitës dhe duhet të thon kjo ka qenë një opozit e, sakrificave me leadership që midis privilegjit dhe sakrificës për të nxjerrë lumin që përfshinte të sistemi indërtuar nga edirama, u dojgjën mandatet, jo për i qefit, se shosht sot që ka një diskutim gjërë duheshin, së duheshin, fakti është që ato mandatet nuk u dojgjën se kishim qeft mos tishim deputet. Njerëzit luftojnë që të bëhen deputet, dhe jo që mos tjenë deputet. Por ajo në zori në pa se qëfar lumi ishte aji parlament, se qëfar planesh kishte aji parlament, o që fasadën dhe ishte një sakrific, pa tjetër, e ndërtuar nga lidrëshqipi i partiz demokratike dhe në mënyrën më absolute i mbështetur nga gjdo antar i partiz demokratike dhe i grupit parlamentar. Rezultati i prodhuar me zidit e 25 prilit është a i pritëshëm, me avlente bara qërane, djegjes mandatave, 2 vite jashtë parlamentit, jashtë tempullit të, të demokracisë? E justifikoj? Për mua nuk ishte të qështje a javlen apo si javlen, për mua së është asë në, do më thënë, kuptimin Por mund së është asë pytje, sepse s'ka si... Se nuk është pytje? Sepse s'ka si mos t'ja vlesën, e për, luftonim, për, për që fa për luftonën, për zidhe t'ja ndërshme. Për që fa prapë në opozit? Mua nuk mi intereson reson që ofse rridhe 100 vjetë në opozit, po, po mi afton t'jem nga ana e së drejtës. A kam të drejtë unë që them që këtu s'ka zjedhe t'lira dhe dërshme? E lirat drejta, e drejta, sigurisht që pasohet edhe me marja në meritës, si për qizar e qëfar i takon. Nëse ti je i drejtë, duhet dalësh nesër të shkosh në krye për qeverisër për drejtuar vëndin. Pa tjetër, dhe e kanë dhejtu 50 vjetë, nuk do të të që ishte të drejtaj. Dhe Hitleri me zjedhe ka ardhë në pushtet. Nuk do të thotë që kishte të drejtaj. Unë, ne këtu nuk përflasim se këtu nuk ka umbrë partia demokratike dhe duhet të dalin nga këj koncept. Dhe këtu nuk është më qështë që të bëjë partia demokratike, apo pëse nuk fletë për dëjë, apëse nuk fletë media, apëse nuk fletë filan gazetarë, apo fise. Këtu është qështë që të, të bëjmë gjithë bashkë. Jemi në një situatë të kritike. Jemi në një situatë ku e, interesat tona komptare janë vënë në, në planet në të dyta. Nëse humbi partia demokratike, kush humbi? Tu humbëm të gjithë. Tu humbi e drejta këtu unë bishpresa. Më thoni ju, kush është programi i kësaj partije, që dilte në gjdo të sept të Shqipëriz dhe të është të japim legalizime, do bëjmë këtë për ju, shpia do t'i keni në regull, mos kini më rakë, dhe kush është plani i pari tyre, dalin sot, artan lame, Edi rama, me fushatën e prishjes. Dhe? dhe që ato legalizime, të cilat dollën dhe përgjimet për artan Lame, që neve do t'i mbajmë këto dokumenta këtu sa të mbarojnë zjedhjet. Ka seruar, zote Lanka, e qëtë të letra. Qëka zx... qëka qëka seruar, e për bën. Mbaruan zjedhjet, ato që i kemi aty në letra, tha, ta shi, qar ka plapsi, gjithë via bregdetare, tha, do t'i shkatrojmë. Po qar janë ata? Ta të në kështë qështja që ka të bëra i një e, e, një ndërtes aty. Aty është qështja që ato ndërtesa paguin dhe taksa. Kute i kemë parë, kushtë do pagoj taksa të një atje? A do bi në tardurat në budgetin e shtetit? A do ketë më shërbime? A do po, ketë mundësi të bëj shërbime? E dhe të zaptuar bregdeti, si kërpuda pas shiut, në gjithë vjen bretare? Për kështë kështë ka, ka zaptuar bregdetin? A ta dhe mbi në aty, pa po kanë 20 vjetë? Kështë ka njohur ata? Se duhet kesh një uh, përlogarit. Në gjithë vënd botës ka ligjë, në dhe të 10 vjetë në filan dërtes, ajo është dërtes e jota, ke paguar taksa. Në qofë nuk ka pranuar ti marri taksa atyre, atyre ti pa të zhduke në Po që ose ti pranon të marrësh 20 vjetë taksa, të tani të teke të bësh një biznes tjetër në do një kull që do bëhet aty, se nuk kanë halim për të parë detin ata, se detin e kemi pane si e bënë në durës ata, që detin vetëm me helikopterë e shef në durës, se nuk lejmë palatet ta shohësh. Pra ndajnë, këtë kuptim, to janë për mua sot, situata është kritike për gjithne, nuk është situata kritike se për një interes të, lokal apo për një interesin e një deputeti apo të një kryetari. Më thoni ju, a është më mirë sot që fitoj e dirama dhe të vazhdojnë të rritën taksa. Unë mund të, Ash... të, tem... të citoj Zotin Balaj që thot që ne dhe përgatitemi për 20... 2023-ën, për 2025-ën dhe për Shqiprin 2030 Pra, shtrijet, diapazoni, oreksi duke të vjenë se duke ngrënë? Tani, diskutime dhe propaganda e Parti Socialiste, unë nuk rriti bëj analizën, sepse ajo është një propagandë e cila shtrihet në një investim të madhë monetarë, që vjenë si shkak i një perandorie financiare të kryuar në kurris të shqiptarve. Unë pytja që më shqetson, sot dhe nuk besoj që ka një e që ja përgjigje, është që në 8 vite në kaluam nga një vënd që kishim taksat më turta me rogat më të larta të rajonit, në një vënd që kemi taksat më të larta me rogat më të Kush lurta të, të rajonit. Kush paguet më shumë, do të paguet më shumë taksat, thotë, zotirama. Ajo është mënyra e taksimit. Fakti është, ne sot, bastet viteve, paguajmë më shumë taksa, se sa zhdo shtetë jetë në rajon. Se fitimet ja në dhe fitimet janë më shumë të nëse ti paguan më palpë, shumë po, taksa. Po kemi rogat më tullë ta në rajon, po taksat i kemi më të lartane. Kurse në përpara 2013, kishim taksat më tullë ta të rajonit, be rogat më të lartat të rajonit. A më ne që është mirë të vazhdoj kështu? Që të vazhdojnë të rritën taksa toa? Të, të shpiket dhe jo, një taks tjetër si Zot, ajo... Zotë Jurama, ja u ka gjithu një more? batut që thotë që të rritë të ullet të prodhimi qumshit që të rrisin prodhimin e djathit. A i vetë me prodhimi që ka halë është prodhimi kanabisit. A i smervesh as nga qumshi, as nga djathit. A i mervesh vetëm nga substancat që me cilat përfiton vetë edhe përdor vetë. A i ato ka punë. Kurse për qumshin dhe për djathin, ati nuk i hymë punë, sepse fshati në Shqipëri povdes. Dhe është boshatisur, ku shkosh. Që nuk flet do të ajë përqumëshin dhe për djathën, e nuk flet do të për ekonomin, sepse ekonomia në Shqipëri është në gjendjen e, më të rëndë, për shëmbull, neve paguajmë, shteti shqiptar paguan afro 1.2, 1.3 miljard euro pensione. Por marim vetëm 800 milion euro nga sigurimet shëqërore. Pse ndodhë kjo? Këtë diferencë, kushe paguan? Që nga budjeti dhe dali? Po nga, po nga, sepse këto 800 milion euro supëzohen që të pagonin të gjithë, po pse ndodh kjo? Ndodh sepse rinia nga ka ikur. Pa po ta nuk kanë ikur se është shumë mirë këtu dhe nuk durojnë do të mirë në dërritjen ekonomike e shumë e madhe Standardi në Shqipëri. Standarti Suedis e Norvegjis që mund të paguen sigurimet, paguen e gjithë pensionet, Beso jemi e ndelarkë, jemi e me këmë tokë. Pa tjetë, për mos kujtoni ju që këta që për ikin ati e presin hapur dhe i kanë dhënë një zyrë sa shkon aty ati me në rokë 5.000 euro. Ato për emigrojnë nga halë, jo nga qefi. Për emigrojnë sepse këtu nuk ka, jo vetëm që roga po ta amarësh nuk të delë për të paguar taksat e ramës, por këtu nuk ka asë rogë më, sepse ne përshojmë që vetëm 800 milion euro marim nga sigurimet shoqerore, sepse të rinë nuk janë në punë, janë rrugve, janë kafeneve, sepse s'kanë ku qkojnë, dhe shumica atyre janë në emigrim. Kjo është problem. Zoti Balio, ju fëtatë që nga Partia Socialista Asambleja i vinte propagandë, por do ndjekin material përgatitur dhe do të këtem për deklaratat e Zoti Basha sot, nëse edhe Zoti Basha po bënë propagandë, ose jo. Ndjekin materialin dhe këtemi së rinjë stu.